Lideri i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, gjatë vizitës sot në qytetin e Prizrenit, ku një numër i të rinjve aderuan në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, ku me këtë rast, lideri Haradinaj dhe kryetari i kësaj dege, Lulzim Kabashi, u andan librezat, e ku për media me këtë rast lidhur me rastin e stridarit Haradinaj tha: "Dhimbja për humbje e një të riu, një djali, vllau e familjari është dhimbje vërtet që ndonë me familjen dhe me baban, avniun dhe me nënën. Traumat që ka shkaktuar kjo dhimbje në vend janë të mëdha." Dhimbja për humbje e një të riu, e një djali, një vllau, një familjari, është e madhe, është dhimbje e vërtet. Ndaj me familjen, ndehari, me baben, avnin, me nënën. Nikoshisht, traumat që i ka shkaktu në vend, kjo dhimbje janë të mëdha. Ka pashtu moshbeshim të shprehur ose dëmtim beshimit në shionet e venit, edhe politike edhe të ligjit. Po raporti i dhanun i autopsis i, për mu është ekspertiz edhe nuk mujme e komentu. Pra është diçka që s'di si me shpjegue këtë raport. I ruhëm edhe i kufizohëm për i komentimeve. Pra është dhimbje, është ngjarje dhimbshme, ka shkaktu plot trauma në shoqëri, por ekspertizën duhet ta komentojnë ekspertët. Ai tha se ka përgjegjësi institucionale mbasi që ka ndodhur në institucione. Për vdekjen kurse më ta komentoj, kjo është një traumë dhe është e pakuptueshme pse nuk ndodhi një debat për këtë rast, ka theksuar Haradinaj. Po, shiqoni, e vetë një gjë që po doj me e da është, ka përgjegjësi institucionale, se për faktin që ka ndodhur në përkujdesit në misioni publik, në këtë rast të shërbimit korrektimit të burgut, ka përgjegjësi institucionale, po vdekjen, kursehna me cilësusi të këtilla potatin dhe ekspertizën, ndërsa diskutimin shoqëri, e gjetja të vërtetës, diskutimin në parlament, janë domosdoshme në këto rrethana, se vërtet është një traumë që e ka përfshirë gjithë shoqërinë. Pra është vërtet e pakuptueshme pse s'bën ose pse s'ndohet në parlamentin e Kosovës një diskutim i hapur për këtë temë. Haradina e lidhur me koalicionin tha se është një bosht opozitari ndërtuar nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nisma për Kosovën, që është adresë për partneritet për partitë politike dhe për të tjerët. Si që dini, jemi duke biseduar me Ballen Kombëtar, kemi biseda me plot partitë të tjera, por edhe me AKR-n. Po bisedojmë, lidhur për të krijuar një bosht opozitar të qëndrushëm, ka theksuar ai. Një bosht opozitar e ndërtuar prej Aleancës dhe Nismës është adresë për partneritet për parti tjera politike, si kurse e dini, kishim një bised me Ballin Kombëtar, kemi bised me plot parti tjera, edhe me AKR-n bisedojmë, nuk ka një përmbyllje ende, po bisedojmë, pra jemi në biseda e sipër për mundësinë e krijimit një boshti e qeverisë së tashëm. Kurse për përgjegjësinë tha se mënyra e qeverisës së drejtashme, mungesa e dhënies së mospërgjegjësisë i ka shtuar shumë dhëmbje e dëm këtij vendi. Vdekja e Estritit është kulmi i kësaj gjendje. Mënyra e qeverisës drejtashme, mungesa e jo vetëm e dhënies së përgjegjësisë, po kisha thënë një qëllimi për shtet ligjor në vend, i ka shkaktuar shumë humbje dhe shumë dëm vendit. Tani edhe rashti i funit, pra vdekja e Astritit, është vetëm ajo, si thot popli, kulmi i kësaj gjendje.